Një seri sulmesh erore izraelite kanë goditur kryeshtetin libanez, Beirut, duke shkaktuar shkatërim të madh në lagjet jugore të shtetit gjatë natës me sente të premtes. Forcat e Tel Avivit ndërprerin gjithashtu një kalim të rëndësishëm kufitar midis Libanit dhe Sirisë, një rrugë shpëtimi për mirë e refugjatë që po largohen nga konflikti. Një goditje precize i dëfo njoftoi vrasin e Mohamed Rashid Skafi, kreu i njësisë të komunikimit të Hezbollahut, i cili kishte mbajtur këtë pozicion që nga viti 2000, sipas një deklarate të lëshuar nga IDF. Skafi ishte një figurë kyçe e organizatës, e ngushtë me leadershipin e lartë të Hezbollahut. Në një tjetër sulm të rënd, avionët izraelit hodhën 73 tonë eksploziv në bunkerin Al-Maria në lagjen e Beirutit, që njihet si selia kryesore e inteligjencës e Hezbollahut. Burime izraelite raportuan se Hashem Safieddin e pasardhës si mundshëm i Hasan Nasrallah ndodhej në kompleks së bashku me komandantë të tjerë të lartë. Mirë, zotë e zëqisë, se i përket edhe insertit që sa po dëgjuam, sigurisht to që pëndodhin tashmë në linjën e mesme, a mund të ketë ndonjë ndikim pra ky konflikt edhe në çmimin e energjisë, por edhe furnizimin global me naftë dhe gaz? Po, ky do të ketë një ndikim shumë të madh, biles për persona që kanë ndjekur deklaratat e qeverisë amerikane në 48 orët e fundit. Amerikanët, biles ata djetë dërguan në Jeruzalem, në Tel Aviv edhe general Michael Kurilën, që është generali suprem i ushtrisë qendrore amerikane CENTCOM-it, ku amerikanët janë duke e lutur qeverinë izraelite që në rast që ajo organizon një kundërsulm kundër Iranit, si hakmarrje për sulmin e 1 tetorit, të mos godasin mi centralet atomike iraniane dhe puset e naftës. Nga qeveria Izraeli, në deklaratat ti publike, qeveria izraelite ka deklaruar që ta të godasin pikat strategjike, ekonomike dhe ushtarake iraniane dhe në veçanti në puset e naftës dhe centralet përthamore. Në qovë se Izraeli bëm të gjë, ne do të kemi një krizë globale të naftës, ja që nafta iraniane, sa to që është në të sankcione, është një naftë që furnizon vende sikur Kina dhe India, dhe në qovë se nafta iraniane do të hiqet nga tregu, do të kemi një vakum të madhë në tregun ndërkombëtar të naftës, gjë që do të cili një rritje katastrofike të çmimeve. Në anën tjetër, iranianët kanë deklaruar që në rast se Izraeli na godet në vepuset e naftës, ne do të godasim terminalet e gazit të Izraelit, gaz i cili i shitet Bashkimit Evropian dhe Egjiptit, dhe kjo do të shkaktoj një kriz edhe në fushën e gazit. Ani, duke ditur pasojet e luftës Iran-Irak, Irani në të kaluarën ka arritur që të ndullë atë që njëhet në ngushtit, si ngushtita e Hormuzit, i cili është ai kanali që të qonë në gjirin Persik nga Oqeani Indian. Dhe në qovë se Irani ndullë ngushticën e Hormuzit, atëherë vënde si kur Arabia Saudite, si kur Katari, sikur Omani, sikur Kuwaiti, nuk do të kenë mundësi që të shesin naftën dhe gazin e tyre. Dhe kjo do të shkatroj një, krizë globale, si ajo e viteve 70, kur Arabia Saudite mbylli puset e naftës si hakmarrje ndaj perëndimit, për lejimin e perëndimit që të masakronin popullatën palestinezën. Dhe një krizë globale energjie do të shkaktoj rënje drastike të ekonomive perëndimore, dhe për më tepër nuk duhet harrojmë që pas një muaj ne kemi zgjedhjet presidenciale në Amerikë, dhe president, domethënë qeveria demokratike demokrate amerikane, ata nuk duan që të krijohet një krizë e tillë, se një krizë e tillë do të sjellë në pushtet Donald Trumpit. Pra amerikanët janë të dëshpëruar, e gjithë bota është dëshpëruar, por është vetëm një njeri çmendur, Benjamin Netanyahu, të cilin anglo-amerikanët e kanë armatosur deri në vend, dhe në këto ditët në vim, ndoshta sonde natëm, ndoshta nesër, do shohim në qofse Izraeli do të mbaj fjallën e ti që të godasi në sektorë strategjik ushtarak dhe ekonomik të Iranit, dhe nëse Iranit do të kundërpërgjigje. Nëse kjo ndodh, do të kemi një konflikt të papar, konflikt i cili do të shkatroj ekonomin, sigurin e botës kundërjetës. Shërtë mirë, zotë jazët që për ta mbyllur, cila do tjene dhe arsyet që presidenti i Turqis Recep Tayyip Erdogan do të vizitoj Shqipërinë?
Mesela unë kam kuptuar nga që unë jam darë jam në Marezi, mendoj që janë të arsye se presidenti Erdogan do të vizitoj Shqiprin. Arsye parë është inaugurimi i gjamisë së madhe të Namazjas, të cilin qeveria turke e ka nisur të ndërtoj vite më herët, por deri tani nuk e ka inauguruar nga që qeveria e Ramos donte që kjo gjami t'i jepej komunitetit musliman, i cili administrohet nga organizata gylenistëve, persona organizata e cila në vitin 2016 organizoi edhe grushtin e shtetit kundër Erdoganit në Turqi. Dhe një nga arsyet e tjera që mendojmë që janë për vizitën e Erdoganit, ndoshta ka të bëjë ka lidhje me influencën e madhe të Izraelit në Shqipëri, influencë e cila në datën 12 shtator do kulminonte me vizitën e presidentit kriminal izraelit Isaac Herzog, dhe më njëherë pas kësaj vizite dëgjuam edhe deklaratën antikontrare të kryeministrit Rama, ku ai deklaroi që do të krijonte një shtet bektashian. Në qarqe turke, ata e shohin me shqetësim nxitjen e Izraelit ndaj Ramës për krijimin e një shteti bektashian. E që duhet të kujtojmë këtu që Turqia ka një minoritet shumë të madh Alevit Bektashi, dhe krimi i një shteti Bektashian në Shqipëri, jo vetëm që do të ishte antikushtetues dhe kundër kodit penal dhe do të shkatronte unitetin kombëtar të Shqipërisë, një akt tradhtie të cilët në të kaluar i kanë bërë separatistë sikur Gjorgji Zografos me Vorë e Pirin, apo sikur Gjon Markagjoni me Republikën e Mirditës, por krimi një shtetit Bektashian do të ndërtoj precedentin edhe për krimin e ndo një shtetit të tjilë separatist edhe brënda Turqis, dhe për më tepër, sikur kuptojnë autoritetet turke, qëllimi Izraelit, mbrapa krimit të një shtetit Bektashian, është që të krijoj një islam anti-islamik, anti-palestinez, në përmjet të cilit Izraeli synon që të sfidoj islamin i cili praktikohet në ditët tona në vëndet si kur Turqia dhe Irani. Duke patur parasysh që bektashitët janë shit, me sa kuptohet me këtë projekt Izraeli kërkon që të krijoj një shizëm tjetër, një shizëm i cili do t'i nënshtrohet Izraelit dhe do të njohë i supremacinë Izraelite kundër islamit, dhe në anën tjetër, ky lloj shteti përbën një rrezik për sigurinë kombëtare turke, pasi ky lloj shteti mund të përdoret për të radikalizuar bektashitë e Turqisë dhe për të kthyer ata në agjent shpirtëror të zionizmit ndërkombëtar. E qartë, mirë, zotë Jazici, kemi arritur në fund, të falenderoj shumë për gjithë informacionet që ndatë sot në mua. Faleminderit, gjithë mirë.